dimoj, forcoj, dopsoj pozicionin, a mund të kemi një analistë? Zoti Putin është e bën këtë prej vitit, shprehimisht, fillimisht në vitin 2000, dhe pastaj shprehimisht në vitin 2008. Pra në momentin kur Kosova shpalli pavarësin, ai filloi me procesin e pengimit të tërsis toksore të Gjorgjis me Abkhazin dhe Osetin Jugore. Më heret në zhbërjen e bashkimit sovjetik, Rusia kishte për arsye strategjike kishte vendosur në Transnjestër, në Moldavi. Pastaj vazhdoj me Krimen dhe me Luhanskun dhe Donetskun, ato që sot janë Republika, kështu që gjithdoher kur i është dashur, Zoti Putin ka përdorur precedentin e Kosovës dhe gjithdoher në form e cila ishte e kundërt me ato më herët. Pra, në rastin e Krimes, tha, ne kemi bërë referendum, Kosovës ka bërë referendum, ne jemi edhe shumë për para. Në asnjërën për këtyre nuk ka përmendur faktin se Rusia ka marrë pjesë në administrimin e Kosovës, edhe si pjesë e NATO-s, edhe si pjesë e UNMIK-ut, se Rusia ka marrë pjesë në procesin Ahtisari të vendosjes, dhe më herët kishte marrë pjesë në Rambuje, pra në të gjitha ka... Në fund ka... nuk ishte në Rambuje, pra nuk ishte përfaqësuesi i Rusisë gjatë në nënshkrimit të marrëveshjes. Gjatë nënshkrimit, jo, por ishte gjatë tërkohës, gjatë tër negociatave. Pra, ka ekzistuar një proces multilateral në të cilin Rusia ka marrë pjesë. Për dallim prej gjitha proceseve të cilat Putini i zhvilloi, të cilat janë unilaterale. Dhe kjo është një, dhe në fund luftë të cilën e zhvilloi kundër Ukrainës. Prononcimet e Putinit kanë pas një efekt negativ për Serbinë, fillimisht, sepse Putini u thirrë edhe në mendimin e gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë dhe nxiti reagimin në Serbi. Edhe që nxiti reagimin në Serbi. Për neve, domethënë ne nuk mund të hym tash në lloj sparingu me Putinin dhe të shpjegojmë se pse tek e qysh. Për neve është më rëndësi që të hym në një proces të arritjes së marrëveshjes dhe më më rëndësi se të gjitha njohjes nga 5 shtetet e bashkimit Evropian të cilat nuk na ka njohur, në mënyrë që Kosova t'i kthehet natyrshëm gjirit të vetë Evropian dhe Transatlantik. Më thonë, Kosova është natyrshëm në NATO, Kosova është natyrshëm pjesë e bashkimit Evropian, dhe kjo duhet të përligjet. A duhet të ketë edhe Kosova kujdes?